Pas ditën e djeshme, Partia Demokratike Durrës ka zhvilluar mbledhjen e kryesisë, gjatë të cilës janë zgjedhur nënkryetarët e degës. Këtë funksion do ta ushtrojnë Rita Keçi, Dritan Burgia, që rizgjidhet në këtë detyrë, dhe Erzen Laçi. Në dallim nga riorganizimi i mëparshëm, ku ishin në strukturë 5 nënkryetar, tashmë janë përzgjedhur 3. Rita Keçi do të përfaqësojë lidhjen demokratike të gruas, ndërsa 2 nënkryetarët përgatisin demokratët e qytetit dhe zonave rurale.